Po pra të ndërruar shkues, këtu afërmbehet tani ndodhet një person shumë i rëndësishëm, një person shumë i madh, Faton Ukshinaj, kampion botëror në kickbox. Faton, përshëndetje. Përshëndetje. No. Faton, sonte jeni si musafir këtu në festivalin e filmit të metrazhit të shkurt. A mund të na thoni përshtypjet tuaja të para? Po, kjo nuk është era pore, jam shkojëm këtu, jam era që 3 viteve, çdo herë këtu më pëlqen shumë, është një argëzim shumë i mirë. Ishka bënë florime dhe vetë gjithmonë me gjithë qef këto. Shumë interesant. Fatat në rrëth kickboxit, cëli është me që ju e jardhë shumë? Me 50 orë kom duel në Gjermani, Frankfurt, dhe do jetë duel jashtë zakonisht i fort dhe jam i përgatit të mirë dhe shpresoj që do të fitaj. Qëka të shërën i gjithë shikuesve të televizionit Syri Blu? Inshallah gjithmonë jeni ndaj neve dhe gëzoni me ne si na me këta filma shumë të mirë dhe kaq. Faton, faleminderit shumë, ju dëshirojmë suksese dhe fitore gjithmonë. Faleminderit shumë.